Përshëndetje djema vojza, mirë se në kanalin tem, unë jam Dilioni, edhe sot rikthym me një lojë tjetër, Escape School, do me ikë prej shkollës, nëse pëlqen këtë video, like, subscribe, këtu jam me Leonin edhe me Renisën. Renisën. Ndihmoni se pëlqen këtë video, like, subscribe, edhe na direkt vazhdojmë. Veç pak zbami prej qëtu sa në Shqipe, se më njerë hupmi. Shqipe para se me janis do të videos, mos harroni me bo like, subscribe. Edhe roshën e për rosh. He. Oh, Okej. oh, qa kë njere më re kështet? Bëre skip. Okej. S'ke bëna. Okej, në Shqipe na du me ik për qëtina. Dhe kena nevoj, opa, kena nevoj me shku, opa, në tualet, po që kënë dio, nuk na le ta ka kop tualeti edhe që kënë njeri e ka bllokues, nuk po na le me hi, na do me bo diçka për me kalu, opa, për me kalu, edhe për me shku në WC, në tualet, që që në shqiptor. Okej. Okej, Po. Pres deri se Po. të kalin qëtu. Pa, veç pak. Okej. Po, nalë mashka. Okej, do me ik prej qëtyja ka s'po du me përdor atë fjallën. Okej. Për mi tavolina, op. Op. Op, pa. Tash do me këty qëto në për tavolin, në për qëto. Që kuku me i. O, që e koshta, hi. Hajde. Opa. Ka kena miro? A, që. Okej. O, e shita. Opa. O, O, Rune. Okej, qika, like, subscribe, shqipe në Opa, s'ke shkru, o tupi. S'ke shkru. O, i kile, të. Ma. Prova. Okej, pështu, Do më rujt, do më rujt, pi, opa, të, pështu, va. E, ja, se këjva. A, I'm dead. Mo, në fund deka. O, e qik nena. Që edhe në deka më thët. Që e qik nena, di lart. Pre, se do më rujt pi poma, më fani. O, ma shep, Dilan. Që një ka Nena e. Që, Shuj se e krejtë gati, ruje. Bravo. Jo, jo. Okej, Shqipe, nëse pëlqen këtë video, like, subscribe. Opa. O, Rune. O, Bravo, këtu me i rosh. Dilan, me të porën e pun. Ho, që ku na qite. Okej, më duket e kena kry, e kena marrë checkpointin. A, da di të. Qëma, qëtu Ta duhet? knena. Veç mos me shkel në muta. Nuk ban. Po. Okej. Do me këthyna për qëtu njerë Shqipe. O, shpejt, shpejt, bëne. A thu qysh pëdin? Po, ndës, po. O, shpejt, bëne. Po, po. O, nuk po... Po, shpejt. Okej, nuk po bëj ka me ro aty, okej. Okej, opa. O, precemejta. O, shpejt, ishte poshtë. Nuk i bëhet klena. Që kënaj. Po. Okej, Shqipe. Tash do të... Unë se s'bën me na prejt që ta bre. Okej, op, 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 opa. E kalu, ne? Prejt. E kalova me. Rrë Dilan se na njek që kej madhe. Okej, shive. Qënaj, qënaj. E që nim duhet, është rruga. Ora, Op! Rosh. O, prit. Ku jemi? Okej. Që thot. E që këni që du me kalu shive. Okej, kalu, Ku jeni djem? Që për më thejë. Ku jeni për më... Oh! O, qysh me kry qëto? Hajde, që të veç këte, veç Për këte. mi bërlëg. Po, po, për mi bërlëg, po do të thot. O, një, jo, veç këte, bruda, veç këte, veç këte më shpejt. E kryva, do. Okej, hajde. Po na lënë të marrë. Rujse dhjaj për mas, ai... Po, valloj që po më fluget. Okej, shive. Hina në të... Po. Ma karakterin kësaj ka... Ma në fund kam një tualet. Po në shkim. Auq, u prish tualeti. I rokirri, okej. Të gjymit është hina. Okej, shipe. Po, po, kena me i pa him banja. Dhe qërune mos që opa, rosh. Opa. A, le, le. Mo, bre, qysh, po bin... Veç pak shipe, Po pa... shpejt, po në shpejt. Po mund. Okej. O, rosh. Shqipe, nëse pëlqen këtu video, like, subscribe, edhe Share. edhe mund, opa, bani share sa të muni në kanalin të shokët e juve, të shokët e juve dhe të shoqet. Okej. Hajde Dilan. Po pa, po, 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 po. Veç do të moru Dilan që të se është rrezet e që ke farë. E kuqja. S'po vajke me brit kuqin, a? Jo, do të me ka përcyja, kur të jam. Okej, e ka përcjellë me të porë. Ah, po, po. Po, pa. Hajde. Po? Hop! Po. Ke Tre, shumë... dy, dy. O, që kemi, që kemi. O, jes. O, O, rshita. ro, Po, po, po. më falë, në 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 më, opa, në rosh në mot. Okej. Po mbrë një tek të këllore dhe pështali. Po, mo, më që kjo, që kjo, po në greka, roj. Shuj se rosh. Si që da kalzove Luan se kesh kisha up më se. Që apet? A, pështu. Që a mërë ke farë se në kështet? Okej, e morra që pointin, po më duket. Unë e goti, ha, ka që u qartë kë, u qartë shqipe, e ka kup tualeti, po të me shku në ci. Ma thuni prap tualetin, Po më nxorën në banjën më buk. shqipe, pse s'po më lemi në tualet? Qëre, edhe mu më nxorën. Që karakteri më kojka, okej. Më dhe do të më orë. Okej, po thot që këni me shku, pak. Që që të natë. Hajde djem, hajde, koloni, hajde tjetri, Që për mas. okej. Shqipe nëse pëlqen like, subscribe, edhe njëherë po ju tha, po ju ju tham, Oh. nështë ja kum tesh të thon like, subscribe edhe, po pa qore po do të ja thon, për me bu, për mi bu ma shpejt një kësuba, apa, rosh në mot. Më bërlëg, valloj. Po, po, që më qbisin që më, që më shtyj ka, a rosh me ftyrë, po më duket. Okej, O, Dilan. hmm, A kryve? po, Bravo. Na metëm. Të rëshit. Qa e kryva? Okej, shqipe, po bëj skip shqipe, për të mos me hup shumë kohë. Okej, që atje po thotë unë një tualet, do është me shku shpejt. Po Arash, çfarë bë? Veç ti pres këtë djemt, hajde djem. Që kënej, na, po. Hajde. O, më pengoj kjo, kjo, Ja qika. kjo qika. Mos ma kujto kongën e gjestit. Sela. Kjo qika, o veç bëve. E kryta. Po, më da. O, po qysh me them të mujtë qëto me kalu o zëtni. O luj, o Roblox. Hajde. Jo, ne, jo, këne, këne, kanë. Okej. E, bravo. Renisi, këta e ka. Or... Ah. Hajde. Kënaj, kënaj, kënaj. Kënaj, kënaj. Prit, që to, hajde vëllën, edhe që të bësht. Ku këtheve pushta? Që që të? O, Pshtu, o për, o qysh ku shtu shqipe. që shke pështu. O, bashkë në fund të në fakt, ta. E, Ku du me shku tash? Që, që kënaj Po më do këtë që kënaj. Për një tanira. Vetëm, vetëm. Prit. Okej shqipe, prismi këto. Okej, okej, pedi kam e shku. Pedi kam e shku, pedi. Okej. O, bravo. Se po se po. Ka të pa ditë. O, mo bre, rosh. O, o burrë të i që tyshit. Okej. Opa, do moru pislikave shqipe. Okej, pështua deri tash jam mirë. Mos në fund rosh. O, s'po ti ka drogën. Po pse bre po bi? Që do të bje vana. Po, qa? Okej. Mo! Ta kriza. O, pre, pretni, pretëm. O, e kryva! O, ku, ku! Qëre pre, ti për kryen në këthim në duke. O, Që? bile. O, ba! Po pse o mlo, pse veç pak? Që kjo, që kjo. O, Renef! Djem, He, a dësha po puna? shka? E kryta. Ko, prap të li, u qartë. Jami. Kenë fillim pak të i be. Hajde, Dilën, ka kena me shku që tash? Pret. A, që kënej. Okej, që këni? Ku, ku? Po pishtë qëllimi kem të po. Aha, që vetë kanë këthy për fillimit a? Okej, do me shku që këni shqipe. Okej. Oh. Në zdesh në Okej, ta bëj skip qoti. Shqipe më fani. Se më thum, në thon qoti. Po, po. E kalova, në. Okej, nëse kaloj qëto, më i me shku në toalet. Shqipe. O, rosh, mo! Kenë fillim me Po, kum humb, shqipe! Për fillimi tash. 99 rubla. Që pi fillimi nuk më ka kthy. Okej, shqipe, unë me që ka shqipe, po du me përfundu këtë video. Nëse ka pëlqy like, subscribe. Edhe shihemi në video tjera. Për fund, djema këni me thonë shka. Veç le të bëjnë like edhe subscribe. Edhe për fund Renes, Shihemi në videon e radhës. edhe tung tung.